Shefcit, por atyre ja po asherin. 23 vjeçari nga Metehia e Podujevës F.A. u arestua nga gjandarmeria serbe kur erdi në këtë mal. Ati u konfiskua traktori, rimorkio dhe shara e druve. Baba i ti që deshit ambaj identitetin e fshehur tha se ende nuk dihet nëse djali i kishte kaluar në anën tjetër të kufirit ose jo. Po me prej druka dalë është sen të mon. Mirë për e ka shku për në malin e vetë, po qa qiri edhe nuk e din venin se ku dhët nalë. Ta në tona në kitonë edhe kështu që nuk kem një hori. Unë e për veti si prind nuk kem një hori, ashtë marë në tonë, fella po në kitonë. I arestuari tashmë është dërguar në burgun e Prokuplës, rastisht konfirmuar edhe nga policia e Kosovës. Këta të fundit thanë se kanë njoftuar Euleksin dhe Kforin që bashkërisht të bëjnë verifikimin e vendit ku ndodhi ngjarja. Telashet e ngjashme po kanë edhe banorët e Repës, fshati tjetër të Podujevës që ndodhet afër zonës me Serbinë. Shumë veta këtu kanë prona që janë në anën tjetër të kufirit, por që nuk po mund t'i shfrytëzojnë për shkak se kërcënohen me arrestim. Ma ton kufini kemi 4 hektarë. Në këtë tonë kufini kemi diçka në matë 20 hektare, livadhe malë, s'kem siguri më hi, mundë më dalë mi vizituë, në të kaluë ma më në ajta në isëri. Disa banorë thanë se drut në zonën e Kosovës janë hargjuar, ndërsa nga njerë rezikojnë të dalin edhe deri në 5 km thellë në Serbi,